Janë të shumë të njerëzi që sakrifikojnë për profesionin e tyre edhe vendosin atë të parin. Kështu ka ndodhur edhe me zonjën Vjollca Voci, një ndër infermiere që kanë shërbyer me shumë vullnet gjatë gjithë karrierës së tyre. Këtë verë, Vjollca ishte në qendrën shëndetësore verore të Velipojës. Ajo ka dhënë shërbimin ndaj njerëzve si prioritet në jetën e saj dhe ka bërë plot pasion këtë profesion që është më tepër një mision në vetvete. Kjo verë ka qenë shumë e vështirë, sepse turista ka pasur edhe më shumë dhe ka qenë një testim që kemi bërë Covidi, kemi pasur edhe Covidin në për terren. Dhe ka qenë probleme shumë, sepse kemi pasur shumë të mytun, kemi pasur 35 mytje, por pa jetë të domethënë të humura. 20 janë shpëtuar në qendrën shëndetësore tonë, pa ardhur në spitalin e Shkodrës dhe 15 kanë mbërritur në spitalin e Shkodrës kur ala vazhdojmë që jam interesume për një person që vazhdojnë në të jetë në reanimacionin e Shkodrës. Dhe i falenderoj shumë edhe mjekët reanimator që kanë bërë pa mundurin për të shpëtuar atë person. Shumica e rasteve të ardhura për shërbim shëndetësor kanë qenë të rrezikuara për shëndetin e pacientëve dhe për jetën e tyre, por megjithatë ja kanë dalë me sukses. Është një kënaqësi kur jep shumë shërbim një personi që është i vdekur dhe kthehet në jetë, ajo është një kënaqësi shumë e madhe dhe lot ka pasur atë që lot kam pas për mi cmurin duke kthyer në jetë. Prandaj na të gjithë i përshëndes, i falenderoj për mbështetjen dhe të ekipit, por është një kënaqësi të shpëtosh një jetë njëri. Të tillë shembuj janë modele të bukura për të ndjekur dhe sa më shumë pozitivitet na duhet në këtë kohë të vështira që po kalojmë.